fundi i dhjetorit përcjell çdo vit një atmosferë të bukur festash në qytet, atmosferë e cila më tepër ndihet dhe përjetohet, por edhe përcillet nga të gjithë, veçanërisht nga fëmijët e vegjël. Pamjet që shikoni përkasin aktivitetit të organizuar nga voglushët e kopshtit Olga Kërxhalli këtu në Pogradec. Në vigjilje të Krishtlindjeve dhe vitit të ri, fëmijët e katër grupeve së bashku me edukatorët e tyre kanë shfaqur programin tradicional të fundvitit. Të veshur si për fest, plot ngjyra lule, por edhe me babagjyshin e dhuratave mes tyre, fëmijët kanë kënduar e kërcyer së bashku, e spektakli është ndjekur edhe nga prindrit e fëmijëve të pranishëm. Voglushët kanë recituar mjaft bukur poezi kushtuar jetës së tyre, festave, krishtlindjes dhe ndrimit të viteve, dhe veçanërisht i kanë kënduar ikjes së vitit të vjetër dhe ardhjes së vitit të ri me shpresën se 2015 të jetë më i bukur, më i begat se viti që po lën pas. Tashmë organizimi i aktiviteteve të tilla në institucionet arsimore është bërë një tradicion i përvitshëm, ku për kushtim më të madh për organizimin e tyre kanë vetë fëmijët e vegjël.